Sëmundja që nuk njeh mosh. Depresioni nuk po toleron asnjë mosh, duke përfshirë edhe të rinjt, duke filluar që nga mosha 16 vjeçare. Sipas psikologëve, ky çrregullim lidhet me disa faktorë të jashtëm, por edhe për shkak të stresit akumuluar dhe ndryshimeve fiziologjike të kësaj grup moshe. Pamjaftueshmëria e të ardhurave dhe prania e sëmundjeve kronike bën që depresioni të jetë në një stad më të rëndë në disa persona. Shpeshherë, personat që vuajnë nga çrregullime të tilla mundohen ta fshehin atë, duke u paraqitur vetë në farmaci për marrjen e barnave antidepresive. Jashtë kamerave, farmacistët thonë se të rinjtë të moshës 16-30 vjeç, por edhe ata mbi 50 vjeç, paraqiten pa recetë nga mjeku, duke kërkuar barna të tilla të cilat nuk jepen pa rekomandimin e specialistit.